Një aksident I rënd automobilistik ka ndodhur në mbrëmjen e kaluar në lagjen Dobraç në dalje të qytetit të Shkodrës. Një automjet është përplasur me murin në rrugë dhe më pas është kthyer në mes të rrugës si pasojë e përplasjes. Menjëherë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur forcat e policisë dhe autoambulanca, ndërkohë dy persona që gjendeshin në mjet kanë mbetur të plagosur dhe janë dërguar menjëherë në spital, ku dhe ndodhen në gjendje të rëndë për jetën.